Gazetari i mentor Kikia ka dalë me një reagim të fort në rjetet sociale pas zhurmës që ka shkaktuar largimin nga detyra i zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Postimi i tij. Mbi haren publike për shkarkimin e Arben Ahmetajt. Arben Ahmetaj nuk është më zëvendës kryeministër për çështjet e rindërtimit. Vendimi i kryeministrit shkaktoi shumë haren në rjet, madje dhe shumë hipoteza se tashmë Ahmetaj e pret spaku, apo edhe që i është bërë vendi gati tek 313-a. Shumë indicje, tashetheme dhe hamendësime për korupcion ka patur për këtë njëri, por ende asnjë provë zyrtare dhe asnjë çështje hapur. Por mendoj se shkaku i shkarkimit është shumë i thjeshtë. Ahmetaj nuk është më minister për rindërtimin, pasi mbaroi rindërtimi, ose mbaruan lekët e rindërtimit, nuk ka shumë rëndësi. Tek e fundit, nëse zoti Ahmetaj ka qenë një zyrtar i korruptuar, asgjë nuk zgjidhet me shkarkimin e tij, apo kushdo qoftë. Në vend të tij do të vijë një tjetër si ai. Mbi të gjitha, sepse askush nuk shkon më në burg për korrupsion të mas. Sepse korrupsioni nuk bëhet më me valigje si që moti. Sepse korrupsioni bëhet me ligj. Sepse këtu është korruptuar ligjvënësi si instrumenti më i rëndësishëm i një shteti. Sepse këtu nëse duan të marrin një mal, nuk bëjnë dokumente false, por bëjnë një ligj. Dhe marrin malin me vendim parlamenti dhe kjo nuk është më vepër penale. Nëse duan të marrin detin, bëjnë sërish një ligj dhe kjo nuk është një vepër penale. Nëse duan të legalizojnë parat e vjedhura, bëjnë sërish një ligj. Korrupsion quhet deri në një farë niveli kur shteti është në luftë me të keqen, por kur shteti bëhet vetë e keqja, atëherë quhet një e keqe e madhe dhe kaqë.